Në Shqipëri, vaksinat u prezentuan si mas elektorale që qeveria e përdori për të fituar zgjedhje. Pra, edhe hapja e fushatës vaksinimit përkoj me hapjen e fushatës elektorale të partisë në pushtet. Dhe u sol vaksina kineze, një vaksine cila ishte edhe eshte akoma e pamiratuar nga EMA dhe FDA, një vaksin bi efektivitetin dhe sigurin e dhe cilës ka dyshime, dhe një vaksin që kudo ku është përdorur, me një herë pas përdorjes e vaksinës, ka patur shpërthime epidemie dhe humbje jete. Pra, si mundet që qytetari shqiptar t'i besoj kësaj qeverie, e cila deri më sot vetëm është ka marrë masa të pa efektshme, ka marrë masa kaotike, ka marrë masa të pabazuara mbi evidenca dhe e ka përdorur epidemin për e ka përdorur epidemin gjatë gjithë kohës edhe për qëllime të përfitimit politik haptazi. Për të mos thënë që asnjëherë nuk ka menaxhuar aspektin ekonomik. Shqipëria sot është i vetmi një vend ku qytetarët e paguajnë testin e antigenit 3.000 ose 4.000 lekë të reja. Në Gjermani është falas. Në qoftë se dikush do ta bëjë në shtëpi, e ble për 50 cent në supermarket testin.